있습니다. 앞쪽으로 파비오. 자, 좋아요. 잡아놓고 돌았습니다. 아. 박사쪽. 자, 주현우죠. 주현우가 측면으로 자 이제 올라가야죠. 자, 이웃댐에 크로스 올라갑니다. 돌렸죠. 들어갔어요. 자, 동점골입니다. 질베르토의 동점골. 자, 전반에 계속 지적을 해드렸는데 수비 쪽으로 많이 쳐지면서 미드필드에서 공을 많이 잡았고 아 지금은 오, 슈팅도 상당히 좋았네요. 틀면서 예. 구속적으로 잘 노렸습니다. 그렇습니다. 오밀룡의 첫 번째 유효 슈팅이 야, 그대로 골로 그렇죠. 연결됐습니다. 여름 선수가 크로스를 올바로 잘 올려줬고 질베르토 선수가 제공권이 있는 선수인데 조금 더 제주 수비진이 타이트하게 붙어주지 못하면서 자 질베르토의 골로 연결을 해주고 있는데요. 오늘은 또 안영규 선수가 선발 출전을 하지를 않고 와, 대신 안영규 선수가 잡아놓고 돌았습니다. 아. 박사죠. 자 주현우죠. 주현우가 측면으로 자 이제 올라가죠. 자 이 때문에 크로스 올라갑니다. 걸렸죠. 들어갔어요. 측면입니다. 어제 측면에서 질베르토. 자 이것이 직접 골대로 향했습니다. 골이 휘어나가면서 골대 쪽으로 빨려 들어가는 그런 모습이었지만은 권수택 골키퍼가 잘 선방을 해주었습니다. 네. 다시 한번 보여지는데요. 왼쪽 공간으로 질베르토 안쪽까지 파고 들어옵니다. 크로스 연결. 이렇게 지금 울산 현대 그 포백 라인이나 수비 라인이 지금 그 다 재정비가 됐을 때는 흘려줬고요. 박스 안쪽 질베르토. 질베르토 막혔습니다. 재차 슈팅 막아냈습니다. 자, 볼 살아 있는데요. 맞부딪혔는데요. 패스 연결됐습니다. 질베르토 버텨주면서 질베르토가 직접 밀고 들어가는데요. 질베르토 이겨냈습니다. 박스 안쪽 웰벨 슛. 골키퍼 정면쪽. 질베르토가 그 스피드는 뛰어난 선수는 아니지만 Zorichnik kraun në djath, pra murtari vjen krosimi, është i lartë, shtylla, vjen reakcionin Gilberto! Vjen goli i barazimit! Vjen goli i barazimit nga Gilberto Fortunato, minuta e 42. Nga goditja e polizoi arbit, shohim edhe njërë tjetër. Ky është momenti, kontrol me gjoks, perfekt. Edhe një ky është goli i jashtëzakonshëm. Pes nga Kondi. Nisët Kalari. Këtë i fort jetë në zonë dhe më pas kë goditje. Në vjetë e top 1-0! Realizon Gilberto! 1-0 Tirana dhe kje Mastafa! Për të festat! Për spektakli! Në kje Mastafa! Për të i parë dhe pjur 1-0! Taku, Morina, ka këtë mundësi, goditja ti, Moçka më pas, kjo goditje, në rjetë 0-1. Shënojnë barë dhe blut, është Gilberto. Flamurtari, stadiumi Flamurtari, shikoni këtu. Morina, godet, nuk arrinu të dalë topin si shduhet, Moçka më pas, vjen me shpeci, Gilberto, që arrin tja për vantajit. Barë dhe bluve, por, ja vantaj që, sigurisht duhet të provohet të ruhet. Pashaj.
Mendoza në qëndër, Antonio Pashaj, edhe i kalim dajtë cika Leshi, Gilberto, kërkot për sëri, Pashaj për në zonës, dhe në këtë tje, ka nda në portieri, dhe në pas Pashaj, ka dërgua në rjetë, e ka dërgua në rjetë, protesta dhe kufqande, ndaj Gjitali dhe Nea Jorgji, është gol i rëtuar, pikrishtë protesta të kufqande, Testa e Gilbertos, rregullt edhe një tjetër për kuptuar gjithçka. Provon Smiley, topi që mbetet aty dhe Gilberto. Gol për skuadrën Bardhe Blu, realizon Gilberto. Kjo është goditja e Antonio Pashajt, topi që ndalë nga Lilaj, afrohet Smiley, ka goditur, topi mbetet aty më pas Gilberto. Gilberto provon Godas. Kjo është goditja e Gilbertos. Kjo është avancim i afirt të Gilbertos. Krahun e majt Gilberto ndjek kuqi. Krosimi Gilbertos Morina provon Godas. Devijohet topi. Goditje nga këndi. Rrezikshëm Tironi afrohet golit tretë. Molina, Molina, lo prepara, futbolista equipo profesional, expresa. Bukur, Gilberto, el centro, que posee el cantier. ¡Oh! ¡Fantástica, humor! Dielo, Sidoria, Cartico, número 18. É para falhas, Pejano, é para falhas. Vê primeiro e me atende, Gilberto. Nessa, fantástica. Nessa inteligência, Ramar Tobin, Gabin, fatal e Labinot Ibrahim, que é a dos dois, é interessante. Dhe kërcimi i cili do të vazhdoj Zeqiri. Dëshmar Tobi më jap mirë nga ala Gilberto, zgabon Zeqiri. Edhe një tjetër Gilberto dhuron spektakël braziliani. Në kohë që shikojmë aksionin e pak çast më parë. Të kalim të Kalari. Topi ullur mjafi nga Gilberto, shikoni të jetet kalimin e brazilianit i cili merë këtë goditje në Ediliçaj. Kjo është njëllia. Gilberto, në duel me Hoxha, Qerbe, në kreo në majtë, ka mundësi për, Gjergj Muzakën dhe porta bosh! Mitzi. Gilberto, topi lëmë jafë njërë për Gilman Nikën, afrot për pasë. Ja të gjestuar, trajnej të utës. Gilberto. Shkoni tjetë duel lëpituar me Koto Bellin. Në fund ka të rrimë brojtë si ground might. Një mëndimasia po frikës për ndë një këthes të mundshme të Dursagë. Shkoni tërkoj një mundësi për skuadre e flamurtarë. I drejt vendimi i gjyqtarit anësor Nertil Bregasi. Shkëtë ma lëvizim jahtë mjetë Gjilbertos brënda zonës. Shtë ndalu nga Erand Hoxha. Ka një standing ovation në këtë momente për Gjilberto. Mitzi. Shkëm tjetë dalim jatë mirë të Gilbertos.
shkonin të daljet Gjergj Muzakës, mjaft një arrin të mbajtojnë brënda vejë kujtëse Gjergj Muzaka, Gilberto. Mjaft një Gilberto, shkonin daljet i në kraunë e majtë, vjeme pas krosimi, ka një tentative kok. Gilberto, tjetë kalimi impresionuese si ti. Sombrero spektakulare, brasileño.